Mirëmëngjes, është edicioni i parë informativ në News24. Deputeti i ri Ylli Shehu ka fshehur një dënim të dytë në formularin e dekriminalizimit të depozituar në KQZ. News24 siguron vendimin e gjykatës Korçës që ka dënuar deputetin Ylli Shehu për kontraband mallrash dhe falsifikim dokumentash dhe vulash. Për këtë akuza, Shehu është dënuar me gjobë 600.000 lekë. Për këto fakte, sipas ligjit, Ylli Shehu rrezikon të humbas mandatin e sapo marrë të deputetit. Ylli Shehu, deputeti i ri nga lista Televizje Socialiste për Integrim, i cili u betua në kuvend më 4 mars, rrezikon të humbas mandatin. News24 ka zbuluar se ai ka fshehur në formularin e dekriminalizimit, depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, një dënim të dytë. Bëhet fjalë për një vendim të 18 nëntori 2008, firmosur nga gjykatësi Admir Belishta, i cili e ka cilësuar fajtor Shehun dhe e ka dënuar me 600.000 lekë gjobë për akuzat e kontrabandës, falsifikimit të dokumentave dhe falsifikimit të vulave dhe stampave. Duke u referuar formularit të dekriminalizimit, rezulton se deputeti Shehu nuk ka shënuar këtë rekord kriminal, çka me gjas do t'i sjellë pasojë në vijimsinë e jetës parlamentare. Mos deklarimi një dënimi të formës së prerë, sipas përcaktimeve në formularin e vetë deklarimit, bazuar në ligjin për dekriminalizimin, automatikisht i shkakton Ylli Shehut humbjen e mandatit të deputetit. Në formular theksohet se pasqyrimi të dhënave të pavërteta, të paplota dhe të pasakta në këtë formular dhe refuzimi i depozitimit të gjurmëve daktiloskopike sjell skualifikimin e menjëhershëm dhe në çdo kohë nga kandidimi, zgjedhja, emërimi apo ushtrimi i mëtejshëm i funksionit publik. Por për çfarë është cilësuar fajtor deputeti, i cili theu vendimin e LSI-s për djegjen e mandateve? Në vendim thuhet se Shehu kishte futur në Shqipëri në muajt tetor-nëntor 2003 një automjet BMW X5 pa paguar detyrimin e sakt doganor dhe kishte dashur ta kalonte duke paraqitur në degën e doganës Korç dokumentat e rreme çdoganimi. Gjykata vlerësoi se nëpërmjet këtij veprimi Ylli Shehu kishte mundur të shmangej nga detyrimi doganor në shumën e rreth 1.100.000 lekëve, duke paguar vetëm rreth 154.000 lekë. Gjykata e Korçës parashtron se dokumentet e paraqitura kishin bërë të mundur që Ylli Shehu të merrte deklaratën doganore dhe më pas këtë deklarat ta ndryshonte në përmbajtje, në vula, shkrime e nënshkrime të doganës Korç. Më pas të deklaratë së bashku me dokumentet e tjera të mjetit BMW X5 i kishte dorëzuar në Drejtorinë Rajonale të Transportit Rrugor Tiranë, ku kishte bërë edhe targimin. Pas këtyre veprimeve Shehu kishte shitur mjetin më 11 shkurt 2004. Sipas dokumenteve, avokati mbrojtës Robert Hysa gjatë procesit kishte pohuar se i pandehuri Ylli Shehu i pranonte akuzat dhe se ndjej i penduar. Madje kishte kërkuar edhe masë lehtësuese për arsye se i mbrojturi prej tij ishte pa precedent penal në kushte të vështira ekonomike e familjare. Në fund të gjykimit, gjykata kishte vendosur dënimin me 200.000 lekë të rinj për secilë vepër penale ndaj Ylli Shehut. Ky dënim i nëntorit 2008 është fshehur në deklaratën e dekriminalizimit, detyrim ligjor për çdo zyrtar të lartë të zgjedhur. Në formularin e dekriminalizimit, Ylli Shehu ka përmendur vetëm dënimin e marrë më 20 mars 2007 nga Gjykata e Tiranës, po për kontraband dhe ku dënoi me gjobë 200.000 lekë të rinj. Por edhe këtë vendim, menjëherë pas miratimit të ligjit për dekriminalizimin në kuvend në vitin 2015, Shehu e kishte fshehur fillimisht, por që bëri plotësimet e nevojshme pak më vonë, e përpasoi nuk u mor asnjë vendim për ndërprerjen e mandatit. Megjithatë, Ylli Shehu e mori mandatin e deputetit dhe sot është antar i Kuvendit të Shqipërisë. Lajmi për fshehjen e dënimit në formularin e vetë deklarimit solli reagimin e deputetit që e konsideron veten shënjestër të LSI-s për shkak se pranoi mandatin e deputetit. Referuar ligjit për dekriminalizimin, Shehu thot se në thelb ka dënimet me burg dhe jo gjobat dhe në të tilla kushte nuk mund të fshihte me qëllim diçka që nuk e dënon, pasi nga gjoba administrative nuk rrezikonte asgjë. Për të gjithë ata që fërkojnë duart nga kjo situatë, kujtoj se gjobitja është bërë në vitin 2008 dhe në vitin 2015 dhe në 2017, kur kam qenë deputet, unë jam nënshtruar verifikimit në bazë të ligjit të dekriminalizimit dhe kam rezultuar i pastër, shkruan Shehu që shprehet i gatshëm për i kontroll. Ky reagim vjen në një kohë që deputeti Shehu ka fshehur një dënim të gjykatës në Korçë që ka dënuar me gjobë për veprën penale të kontrabandës dhe sipas ligjit të dekriminalizimit edhe gjoba përfshihet si vepër penale. Po kështu, pasqyrimi i të dhënave të paplota dhe të pasakta në formular sjell skualifikimin në çdo kohë nga kandidimi apo ushtrimi i funksionit publik. Një ditë para protestës së opozitës, ambasada amerikane dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në vendin ton kanë bërë deklarata të forta duke apeluar për vetëpërmbajtje e duke theksuar se nxitja e dhunës apo shkatrimi i pronës janë të paligjshme.
Një thirrje ju është drejtuar edhe ish deputetëve të opozitës, të cilëve ju kërkohet të lënë të tjerë të bëjnë punën e tyre. Në prag të protestës së opozitës nuk ka munguar reagimi i fortë i ndërkombëtarëve që apelojnë qytetarët dhe organizatorët e protestës të tregojnë vetëpërmbajtje dhe të distancohen nga aktet e dhunës. Thirrjet vijnë nga Ambasada Amerikane në Tiranë dhe Zyra e Bashkimit Evropian, që ritheksojnë të drejtën e qytetarëve në demokraci për të protestuar, por ndërkohë i mësojnë faktit që ky demonstrim duhet të jetë paqësor. Pavarësisht se protesta paqësore është një shtyllë themelore e demokracisë, nxitja apo kryerja e veprimeve të dhunshme përfshirë edhe shkatërrimin e pronës publike janë të paligjshme. Ne i nxisim të gjithë aktorët e demokracisë shqiptare që të ushtrojnë vetëpërmbajtje në protestën e 16 marsit. Asnjë formë e nxitjes së dhunës nuk është e tolerueshme. Ne u bëjmë thirrje edhe një herë të gjithë liderëve të partive që të tregojnë përgjegjësi për të shpangur çdo përshkallëzim gjatë protestave. Duke e konsideruar të lishëm parlamentin shqiptar dhe qeverinë aktuale të dalë nga zgjedhjet, qëndrimi ndërkombëtarëve bëhet edhe më kritik ndaj opozitës që vendosi djegjen e mandateve. Ata e konsiderojnë largimin nga parlamenti si heqje dorë nga detyrimet ndaj qytetarëve dhe pengesë për përmbushjen e reformave në ecjen përpara të vendit drejt Bashkimit Evropian. Ashtu siç kemi deklaruar edhe më parë, konsiderojmë se vendimi për heqjen dorë nga mandatet parlamentare pengon seriozisht funksionimin e demokracisë në Shqipëri dhe ndikon në integrimin e vendit në Bashkimin Evropian, një perspektivë që e duan plotësisht 93% e qytetarëve shqiptar. Ne vazhdojmë të mbështesim ata që janë të angazhuar në procesin demokratik në parlament, gjithashtu në mbrojtjen e interesave të popullsisë shqiptare që dëshiron të vazhdojë të ecë drejt Bashkimit Evropian. Ndërkohë që ata ish anëtarë të parlamentit të cilët vendosën të braktisin mandatet, hoqën dorë nga detyrimet e tyre ndaj qytetarëve shqiptar. Duhet të lejojnë ata që duhet të punojnë për të ardhmen e vendit të bëjnë punën e tyre. Ne mbështesim të gjithë ata që vazhdojnë të jenë të përfshirë në procesin demokratik në parlament, në mënyrë që Shqipëria të vazhdojë të ecë përpara drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Ndërkombëtarët vinë me një propozim në funksion të zgjidhjes së krizës politike përmes platformës për dialog. Tani është shumë urgjente që të kapërcejë situata politike aktuale, duke krijuar një platformë kombëtare për dialog ndërmjet të gjitha palëve të interesuara, edhe duke pasur parasysh zgjedhjet e ardhshme lokale të qershorit. Shqipëria ka nevojë për një dialog ndërpartiak për reformat më urgjente, duke përfshirë reformimin në kuadrit ligjor zgjedhor në përputhje me rekomandimet e OSBE-Odirit. Si i përgjigjen ndaj ambasadës amerikane në Tiranë, kryeopozitari Lulzim Basha e këshillon të mos bëhet palë me asnjë parti, por me vlerat që mbizotrojnë edhe në vendet e tyre demokratike. Si dhe në raste të tjera, Lulzim Basha nuk pranoi të komentonte deklaratën e ambasadës amerikane, por sot kishte një sugjerim për selin diplomatike të aleatit më të madh të Shqipërisë. Kreu i Partisë Demokratike kërkoi nga ambasada amerikane që të mos bëhet palë me asnjë forcë politike, por të jetë palë, tha ai, me vlerat që qëndrojnë dhe në vendet e tyre. Asnjëherë nuk komentoj deklaratat e ambasadave. Por me që më pyesni, një sugjerim e kam. Nuk ju kërkoj të jenë palë në asnjë person në Shqipëri, në asnjë parti politike, por ju kërkoj të jenë palë me vlerat për cilat ata qëndrojnë, vendet e tyre qëndrojnë, vlerat e demokracisë, të zgjedhjeve të lira të ndeshme, të luftës kundër korrupsionit, të luftës kundër krimit organizuar dhe drogës, të luftës kundër shitblerjes votës. Probleme të cilat i shprehu qartë edhe raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit para disa ditësh. Protesta e nesërme do të jetë një tjetër rast për shqiptarët për të bashkuar dhe për të ngritur zërin. Shqiptarët tashmë e kanë kuptuar që e vetmja mënyrë për të garantuar ndaljen e të keqes është protesta. Më herët ambasada amerikane në Tiranë bëri thirrje për shmangje të dhunës në protestën e 16 marsit, si dhe cilësoi qeverinë dhe parlamentin e dalë në zgjedhjet e vitit 2017 si legjitime. Deputet të partisë së presidentit francez Macron apelojnë për dialog mes majorancës dhe opozitës për kapërcimin e krizës politike në Shqipëri. Gjatë vizitës në Tiranë, ata janë takuar me përfaqësues të dy palëve, pas të cilave shprehën shpresën se shqiptarët do të gjejnë zgjidhje.
Apeli të zyrtarëve të lartë europian për dialog politik mes mazhorancës dhe opozitës shqiptare i janë bashkuar dhe deputetë e Partisë së Presidentit Manuel Macron. Pas takimit me kreun e grupit parlamentar socialista Ulan Balla, ata bën thirrje për gjetjen e rrugdaljes. Nous avons, durant ce passage à Kemi pasur takime edhe me opozitën dhe me qeverinë dhe e kuptojmë qëndrimin e secilës parti. Nuk duam të ndërhyjmë në debatin e brendshëm shqiptar. Duhet konsensus edhe nga ana e publikut. Duhet të kemi parasysh edhe reformat që bën Shqipëria siç është reforma në drejtësi. Kam besim se do gjendet zgjidhje nga shqiptarët. E sa i takon vendimit për çeljen e negociatave, Jacques Mer tha se shumë çka varet edhe nga zgjedhjet për Parlamentin Evropian. nous avons aussi fait un point sur la situation en Albanie elle-même. Nuk mendoj se përgjigja është kur Franca të thot po, por kur Franca të jetë gati për të shprehur, se kur Franca do të jetë e gatshme të thotë se Shqipëria do të jetë pjesë e BE-s, është një pikë shumë e rëndësishme. Pas zgjedhjeve në Bashkimin Evropian do të thotë se do të kemi një komision të ri, një parlament të ri dhe një këshill të ri gjithashtu, një shumicë progresiste në Europë, sepse po të kemi një mazhorancë të ekstremit të djathtë, do të kemi më shumë probleme në Europë. Optimist për çeljen e negociatave u shpreh kreu i grupit parlamentar socialista Ulan Balla. Unë jam shumë i sigurt që në qershor Shqipëria do t'i hapi negociatat me Bashkimin Evropian. Sigur se jam shumë i sigurt në vijimin e një bashkëpunimi të frytshëm me Parlamentin francez. Përveç diskutimeve mbi situatën politike, deputetët francezë kishin si mision edhe zgjerimin e bashkëpunimit mes dy vendeve, sidomos në fushën e arsimit. Në një kohë që qeveria gjermane kritikon opozitën në Shqipëri për lëndjen e mandateve, raportuesi për Shqipëri në Komisionin e Jashtëm Christian Schmidt mendon se edhe qeveria ka përgjegjësi për krizën. Ai thotë se i takon qeverisë që të garantojë bashkëpunimin parlamentar në vend. Ndërsa qeveria gjermane kritikon qartë opozitën e Shqipërisë për bojkotin e parlamentit, raportuesi për Shqipërinë në Komisionin e Jashtëm të Bundestagut, Christian Schmidt, mendon se edhe qeveria ka përgjegjësi për krizën. Kjo nuk është normale. Parlamenti jeton nga debati. I takon qeverisë që të garantojë bashkëpunimin parlamentar. Veçanërisht duhet të shohë se sa përfshihet opozita në procedurat parlamentare. Schmidt tha për agjencinë e lajmeve Deutsche Welle se së shpejti planifikon të shkoj vetë në Shqipëri për të informuar për gjendjen. Ndryshe nga kolegu i tij Kristian Social, Florian Hahn, i cili në një intervistë më parshme për Deutsche Welle nuk e hodhi poshtë idenë e ndryshimit të kufirit mes Kosovës dhe Serbisë, ish ministri agrar i Gjermanisë, Christian Schmidt, tha se ai nuk e favorizon kurrësi këtë opsion. Ishte edicioni parë informativ në News24, për tjera informacione klikoni në balkanweb.com, aty ku mund të lexoni ndaj gazetës shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare, mund të na ndiqni edhe në live stream në YouTube. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, miru takofshim.